Përshëndetje miq të radios sonë Sibilat e Veriut dhe të podcastit tonë. Mirë se vini në emisionin tonë, të cilin kemi planifikuar që të lexojmë 2-3 poezi sa për t'u përshëndetur dhe të uruar një muaj të mbarë, të muajit të dytë të këtij viti, duke uruar në suksese dhe mbarësi edhe në këtë muaj, siç ishte edhe muaji i kaluar, por edhe në vazhdim, pra një vit të mbarë dhe me plot suksese, t'u përcjellin të mirat në vazhdimësi dhe një vit të jetë një vit i plot i surprizave të bukura për ju. Sigurisht se edhe ne si krijues urimet tona i drejtojmë më së shumti tek librat, pra siç e dini neve këtë vit e kemi të shpallur veç viti i letërsisë për fëmijë dhe tani më kemi bërë edhe dy botime brenda kësaj kohe dhe priten që në vazhdim të vinë edhe libra të tjerë, të cilët do i lëmë më tepër surpriza për ju se sa t'i shpalosim ato. Unë desha që t'i bëj një paralajmërim emisionit që do ta kemi më vonë me të ftuarën tonë, të cilën nuk do japim emrin, por do e lëmë pra përsëri surprizë, ndërsa krahas kësaj pra të lexoj edhe 2-3 poezi sa për të informuar juve dhe për të qenë prezent së bashku me ju, pra duke ju paralajmëruar për emisionin e ardhshëm që do të kemi. Por njëkohësisht pra përmes poezisë kërkojmë që këtë të diel të bukur t'u përcjellim edhe mesazhet më të mira për një pasdite të bukur brenda vargjeve të poezisë. Presin kujtimet. I kam lënë vetmuar diku në vrrina, sucërr ulur atje në mes lagjes, vetmuar i numërojnë motet më ne. Shëtitin vegimeve nëpër udhët e botës me një shpresë rikthimesh të Zotit që moti ka ikur e s'di se ku. Herë, herë ai rikthehet në një ëndërr, kur kthehet e i mbledh si qershitë e qershorit të varura kalavesh mbi veshin e vogëlushit. Herë si piktor i një vepre surrealizmi mbi mure me portretin e idealit të atdheut për dritën e së nesërmes. E, sa shumë janë ato, as që numërohen. E si mund t'i mbledh këtyre moteve larg të mbuluara me dekada të udhëve? Presin ato të uruara. Presin. Poezia e dytë titullohet Pengu i moskthimeve. Ka një jetë që s'e ndal ritmin e ikjes, si një atlet i çmendur në maratonë dhe 1000 dhimbje që rrinë mbi. Nuk di nëse udhët ia dhanë të tjerët apo e preku sindromi i virusit të etnisë, i trashëguar ndër shekuj. Kur iku, la 1000 ëndrra peng tek porta e kullës, e 1000 të tjera i mori me vete që t'i shpinte atje në majet e shpresave. As njëra, as tjetra s'i dhanë lumturinë e ëndrrës. Ai mbeti peng i udhëve në maraton e të mashtruarve, të etnisë së tij trazuar udhëve. Që atëherë sot kënga atij u bë vaj, e dhimbja mbeti peng në ballin e udhëve. E mos. Ndërsa poezinë e tretë pak do sjell një lloj edhe dëshpërimi për kohët që po jetojmë, pra është copëza të një letre nga atdheu. Ke ikur atje ku 1000 vjet liria ka emër, të strehosh ëndrrat dhe kokën në rrezik nga motet e tërbuara ballkanike. Ti ke veç pranvera i dashur vlla, ke veç shkëlqim. Pas shkëndijave tua ndizen kandilat e lirisë të munguar shekujve këtu te ne. Sado që euforia e kohës do të na mashtroj, herë herë del edhe ndonjë palaço hedh gur pas zogjve tuaj atje, po ti mbetesh emri i idealit të dritës për ne. Tek ne historia ka nisur të shkruhet së prapthi. Bile, kolaboratorët me një rrëfim nëpër media të shitura, lustracioni bien biografisë së vet të zezë brenda orës dhe vetë shpallen herojt të gjallë njëherësh. E ata shokët e idealit tënd kanë ikur moti në botën e përtejme, për lirinë dhe s'u kthyen më. As ti nuk u gëzove ditën e dasmës së madhe. Bile, vëlla i dashur, atij idealit tënd po thonë se i është ndalur ora. Sa turp më vije kur ta nis edhe këtë fjalë. Sa i skuqur ndjehem para sakrificës tënde. Më mirë vëlla të mos më shohësh më. Në këto paçavura grindjesh e etjesh të pazareve për një lëkurë karrigeje që assesi ta ngopim të mallkuarën. Nuk dua aspak të të zhgënjej as të të fyej. Këtu shumëçka është nëpërkëmbur, lufta, liria, paqja, njeriu, njerëzorja, shëmbëlltyra, nëpër mote të liga po ecim dhe fati i atdheut. E di se nuk thyhesh, sepse nuk je thyer në asnjë etapë. Dhe as s'do të thyhesh për asnjë furtunë, dhe kurrë mos u thyej, se një ditë e drejta jonë patjetër do të fitojë. Miq të mi, faleminderit shumë për kohën që ndatë, ju uroj një pasdite të bukur dhe një mbrëmje gjithashtu edhe më të bukur pranë familjeve. Paçi shnet e të mira. Mirupafshim pak më vonë.